Rinisin shpërthimet në Kiev, vushtria ruse ka nisur bombardimet në kryeqytetin Ukrainës, por pa pasur viktima. Këshilltari i Ministrisë së Brendshme të Ukrainës Anton Herashenko, në një postim në internet u shpreh se shpërthimi u dëgjua pranë stacionit e kurudhor qendror të Kievit, sipas autoriteteve raketa kishte si qëllim që të godiste Ministrinë e Mbrojtjes së Ukrainës. Për të shpëtuar nga këto sulme, qytetarët u drejtuan poshtë në metro, kur përkohësisht ndjen të sigurt. Këto pamje janë pare dhe nga qytetarët që kanë treguar për mediat tensionet dhe frikën e tyre, isha në rrugë. Po ktheheshim në shtëpi për të marrë disa gjëra të nevojshme. Ne fjalë për fjalë po i afroheshim vend kalimit të rrugës kur pam raketën. Në fillim mendova se ishte një aeroplan, sepse ishte me krah, tha Bojko, një 20 vjeçare vendase. Tashmë qytetarët janë vendosur në metrot e qytetit, nën sigurinë e ushtarëve dhe trupave vullnetare që janë duke pritur armikun rus. Sipas mediave, objektivi i Rusisë është të marrë sa më shpejt Kievin, e për këtë ka angazhuar një autokolon prej 60 miljesh të gjatë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.